Ndonë se kur që ka një tradit mira vjeçare në poçeri, profesioni poçarit po shkon drejt zhdukjes. Për ata që e njohin mirë këtë zanat, dëshira e madhe është që ta përcjellin këtë art tek brezat e rinj. Vasilaj Koleviza, një prej artisteve të njohur të këtij qyteti, e ka shndërruar punishten e tij në një ambient mosimor. Së paku 50 fëmijë me probleme të ndryshme sociale kanë punuar objekte të ndryshme në balt, duke i dhënë forma të ndryshme dëshirave të tyre. Vet Koleviza shprehet i bindur për ta çuar më tutje trashëgiminë e zanatit të poçarit. Profesioni qeramisti dihet që është një nga profesionet më të vjetra, që në momentin që njeriu filloi të gatuante, ka krijuar enët e baltës dhe enët e gurit. Dhe trashëgimia e këtij profesioni është një trashëgimi e gjallë që duhet transmetuar dhe në brezat që do të vinë, sepse është shumë e rëndësishme. Në qoftë se ne harrojmë identitetin tonë, kemi harruar veten tonë. Prej duarve të fëmijëve janë realizuar qypa apo enë të ndryshme në baltë, çka jep shpresa për vijimin e këtij zanati të lashtë.